Në Berlin, ku u takua me homologun Gjerman dhe sekretarin parlamentar për drejtsin, Ministri Ylli Manjani vlerësoi ndihmën që Gjermania i ka dhënë Shqipërisë përmes misionit Euralius, sa i takon reformës në drejtësi. Pozitiv për punën e bërë, ministri tha se tashmë duhet mendësi gjermane për zbatimin e saj. Insistuam që ashtu si shqiptarët besojnë tek makinat dhe produktet gjermane, të vendosim motorin e duhur reformës në drejtësi, motorin gjerman me qëllim që të rrisim konfidencën, të rrisim besimin e qytetarëve shqiptar tek reforma në drejtësi. Mbështetja nga Gjermania është jashtëzakonshme dhe për këtë jam shumë i kënaqur që sot gjendem këtu dhe mora këtë mbështetje. Programi Euralius ka bërë një punë të jashtëzakonshme në reformën e drejtësi, tani është momenti që të mendojmë për zbatimin me një kulturë gjermane. Sekretari parlamentar për drejtësinë Christian Lang u ndal tek nevoja e konsensusit politik për një reformë jetëgjatë dhe të gjithë pranuar. Unë e kam theksuar shumë në veçanti që kjo duhet përkrahet me konsensusin politik të gjitha partive. Eksperienca tregon që secili mund të shkojë një herë në opozit dhe secili mund të shkojë një herë në qeveri. Prandaj është konsensusi shumë i rëndësishëm, edhe jo raportet aktuale të shumicës. Së dyti kemi theksuar në veçanti edhe një herë luftën e korrupsionit, e cila duhet çuar në rrugën e duhur, jo vetëm në faqen e ligjit, por edhe në luftën konkrete në praktik. Komisioni Venecias pritet të miratojë në mars opinionin final për reformën në drejtësi.